pritjes i erdi fundi. Motra e Luizit mbërri në Shqipëri. Çfarë do thotë kjo për këngëtarin? Motra e këngëtarit që është kthyer në një nga banorët më të pëlqyer brenda shtëpisë Big Brother VIP, Luiz Ejllit, ka nënkuptuar përmes disa postimeve në rrjetet sociale se një surprizë e madhe mund të jetë duke ardhur për të vëllën. Ina, e cila jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përmes një Insta story ka treguar se ka ardhur në Tiranë. Ndërsa po ashtu ka vizituar dhe qytetin e origjinës së familjes së Luizit Shkoldrës. Pritja si erdhi fundi, ka shkruar ajo shoqëruar një fotografi në aeroplanin me të cilin bërriti në Rinas. Ndërsa besohet gjërësirë se ajo mund të jetë ftuar në Shqipëri për të bërë një surprizë Luizit.